Faleminderit, zoti Guri! Po. U mblodhën faktorët bashkë. U mblodhën faktorët bashkë. Mund të shkojë deri në 40% të tokës bujqësore ferma eolike, e cila do të shfrytëzojë 40% të tokës bujqësore në funksion të fermës eolike, jo fotovoltaike, dhe këtë ta kthejë më pas, siç e thatë dhe ju, ajo sipërfaqe toke ishte tokë bujqësore, nuk do të jetë më tokë bujqësore për mijëvjeçarët që vijnë më pas, se do të kthehet beton. Dhe nuk është vetëm sipërfaqe, do të shkohet poshtë. Të gjithë e dimë që ato kullat e larta që ndërtohen për impiantet eolike nuk janë shaka, kërkojnë bazament të fortë. Pra, pse duhesh në këtë ligj që synon mbrojtjen e tokës, po japim hapësirë dhe rregulla për Këshillin e Ministrave, se e kemi në dorë ne parlament për të mbrojtur, prandaj është ligj. S'e ka lënë njeri Këshillit të Ministrave. Po i japim rrugën Këshillit të Ministrave që pastaj të fillojë të japë lejet siç e mendon ai. Pra, si e mbron kjo tokën? Po, unë dua t'ia jap fjalën drejtorit të QTTB-së së Fushë-Krujës, i cili është instituti i kërkimit që ne kemi për tokën, midis të tjerave, dhe për mbrojtjen e tokës, i cili shpjegon në mënyrë të detajuar pikërisht shqetësimin tuaj. Atëherë, për të dyja këto sisteme, ndaç eoliket, ndaç fotovoltaiket, është menduar që të mos ketë strukturë, të formohet strukturë, po të bëhet me injektim. Pra, është diçka që futet dhe nesër mundet të hiqet nga ai vend ku është futur. Pra, nuk është menduar që të derdhet beton dhe të dalë jashtë, si të thuash, të... Jo, janë injektime, mund të jetë beton apo mund të jetë një kollonë betoni apo mund të jetë çelik apo diçka e tillë, por do të injektohet. Nuk është menduar të hapet gropë, të shqetësohet toka, të derdhet dhe të krijojë një strukturë të përhershme. Pra, do të jetë diçka e përkohshme, që në përfundim të këtij aktiviteti ajo pastaj mund të hiqet. Por ama, në tërësi toka nuk është se ndryshon destinacionin. E gjithë ajo hapësirë, ndaç fotovoltaiket, agrovoltaiket apo eoliket, ngelet përsëri tokë bujqësore. Kjo është shumë e rëndësishme. Ju lutem tani, se i dhatë shumë rëndësi kësaj gjëje. A ka mundësi tani mos më hallakatni shumë, se... Jo, po e keni shumë e qartë, e shkurtër, me thënë të drejtën. Po jo, është e shkurtër, kur të vijë ai ligji tjetër për energjinë fotovoltaike dhe eolike, mund të bëni pyetje sa të doni. Të lutem, Damian, tani, kuriozitetin tani ai po të thotë me shpinë. Nuk do të jetë strukturë me bazament. Tani... Ju lutem, kush është dakord në parim me projektligjin? O, Damian, të lutem, kush është dakord në parim me projektligjin? Pro? Kundër? 3? Kundër? Edhe Damiani dhe Strazimiri dhe ky kundër, tjerët pro. Miratohet në parim projektligji për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 9244, datë 17.6.2004 për mbrojtjen e tokës bujqësore të ndryshuar. Kur të vijmë ke neni përkatës, merreni fjalën. Të lutem, kur ke neni përkatës, kur të vijmë? Ka more, ku e ke nenin, ke nenin 2, që është e trajton këtë që po diskutojmë tani. Edhe këtu mund të t'i bëjmë pyetjet e gjitha. Neni 1, pro, kundër 2, abstenim s'ka, miratohet. Neni 2, ke neni 2, mund të merrni dhe sqarimet që ju duhen tani. Neni 2 ka këto shqetësime që kishit ju. Merre, Damian, fjalën edhe sqarohu. Për logjikë, se tash Për logjikë, e dëgjova zotërinë dhe me respektoj, por të paktën nga njohuritë, se tash çik marrim vesh nga kjo punë, që të vësh një kull për wind farm dhe sot minimumi i prodhimit të një tower-i është 6 mega, do të thotë është 100 metra e lartë dhe nuk ka shans mos kesh një bazament madh betoni aty dhe strukturë metalike, se s'prodhohet më, nuk ka më mundësi pos 5-6 mega, nuk ka më prodhim. Do të thotë që bëhet fjalë për kulla masive të eolikëve. Tashi kjo është tjetër gjë, nëse do rri më mirë thoni, do rri raporti se duhet t'ia sqaroni vetë, vetë u ngatërruat. Se vini për agrovoltaik, e kuptoj unë agrovoltaiku. Agrovoltaiku është strukturë që ngrihet mbi tokë bujqësore, krijon dhe hije, e shpjegoi mirë zotëria. Kurse kur bëhet fjalë për këto kullat me elikat, me një fjalë, me gjithë strukturën, bëhet fjalë që ato janë struktura bazë që do t'i ngulësh në toka bujqësore. A do ruhet ky raport ose pse e keni futur këtu? Unë s'jam i qartë për vete. Për mua s'duhet të futet fare kjo eolika këtu. Se flitet për agrovoltaik, pastaj futet dhe eolike. Ngatërrohen me termat dhe mendojnë se janë të gjitha njësoj. Se ato kanë dhe rrugë shërbimi. Se si do të transportohen ato. Prandaj mendoj, nuk e di si e kanë menduar ose ata që o kanë dhënë, t'ia sqarojnë më mirë. Unë kaq kisha për vete, s'jam i qartë, po, të them drejtën. Zoti zëvendës ministër. Faleminderit, e kuptoj shqetësimin e deputetit. Sigurisht që i gjithë pjesa detajimit teknik të procesit do të jetë pjesë e një akti nënligjor, i cili do të jetë pjesë e Këshillit të Ministrave për të përcaktuar qartë se si do të zhvillohet i gjithë procesi në tërësi, me qëllim që neve të kemi një, të themi, përdorim sa më efektiv dhe të ruajmë sa më mirë tokën bujqësore. Kjo është për neve një element shumë i rëndësishëm. Faleminderit. Po, zoti Bylykbashi. Tani, ajo që dëgjova unë, zoti zëvendësministër, është e përmbysja e hierarkisë normës. Fillon me kushtetutën, me ligjin, aktin nënligjor që detajon ligjin dhe më pas urdhra e akte të tjera të ministrës me radhë. Ju thoni që rregullat e rëndësishme do të jenë tek VKM-ja. Ne vetëm këtu se hapim rrugën VKM-s. Ndërkohë që titulli i ligjit është, që ta citoj sa, për mbrojtjen e tokës bujqësore. Dhe është ligj. Nëse është ligj dhe ka për qëllim mbrojtjen e tokës bujqësore, është detyra jonë të vendosim barrierën edhe për Këshillin e Ministrave. Nuk ja lëm dot Këshillit të Ministrave. I lindi sot në mëngjes dëshira dhe nuk ja çon koncertit 4 milione 3, po ja çon bujqësisë. Ose e kundërta, ku çfarë mund të ketë kryeministri atë ditë në mëngjes? Jo. Ligji vendos barrierën mbrojtëse. Për sa kohë flasim për mbrojtjen e tokës bujqësore. Për sa kohë bijem dakord që kemi pak tokë bujqësore dhe nuk do ketë tjetër, pra Shqipërisë tjetër tokë bujqësore nuk i shton njeri. Mund t'i shtoj në ajër me këto rrënjët në ajër ose në ujë, po tokë bujqësore jo. Kanë zënë pa fund ndërtimet pa leje, ndërtimet infrastrukturore, ndërtimet që janë bërë për investime të tjerë, aq pak tokë sa kemi ne, do zhvillohet Shqipëria pa diskutim, nuk do mbetet rurale. Por nga ana tjetër, toka bujqësore nuk kthehet më. Të gjithëve na kanë thënë që është një nga mjetet kryesore të prodhimit. Që në fillim fare kur kemi studiuar në shkollë. Tani si mbrohet këtu? Kush është garancia që ky ligji më thotë që Këshilli i Ministrave nuk do bëjë ndonjë gjë që na do na çudis? Pra, çfarë ndalese ka për qeverinë këtu? Përveç se autorizim. Pra, nisemi për shfrytëzim modern të teknikave bujqësore, teknologjive bujqësore dhe shkojmë dhe dëmtojmë me nen tjetër atë që është baza që njeh bujqësia shqiptare, toka. Tani ky nuk është komisioni përgjegjës. Por unë po e shtroj edhe një herë, kush janë garancitë që ligji që qëndron suprem mbi Këshillin e Ministrave vendos që Këshilli i Ministrave nuk e abuzon këtë gjë? Si do të garantohet që do të jetë me injektim, nuk do të jetë me trivelim, nuk do të jetë me hapje grope për të futur një strukturë betoni që do mbajë një kull 100 metra me super pesh, që do të thotë një sipërfaqe e caktuar që zhduket nga fondi i tokës, për tani dhe në të ardhmen, dhe kjo kush na garanton që kjo nuk shkon deri në 40%, sa kohë është futur këtu? 40% e hektarit sot është tokë, 40% nesër s'do të jetë më. Pra, çfarë e pengon Këshillin e Ministrave këtu? Kush janë ato garanci që fotovoltaiku sipër, ai 40% që është i tillë që 100% të hektarit do ta nxjerrë nga loja, e bërë në mënyrë të atillë që nuk ke çfarë të mbjellësh poshtë? Dhe kur dalim nesër dhe themi: "Po çfarë të themi, ligji e lejoi këtë, nuk kishte garanci shtesë. Po çfarë të bëjmë ne, Këshilli i Ministrave kështu i dha rregullat." Pra, roli ynë si legjislator këtu, në mbrojtje të ligjit të tokës, me ligj, ne çfarë bëjmë? I japim carta bianca Këshillit të Ministrave, sepse është Kryeministri më i fuqishëm se Parlamenti, apo mbrojmë interesin publik? Dhe me formulime të llojit të përgjithshëm, nesër themi e kanë fajin ata, se ata e bënë ligjin kështu. Po mirë, në cilin dokument parlamentar do të hyjë ai shpjegimi që do të jetë me injektim? Çfarë? Injektim, zakonisht injektohen ajri, pra fluidet, ose betoni, ose çfarë do injektohet? Po mbasi të injektohet për të krijuar strukturë, do të mbetet atje ajo? Po për ta hequr prej aty, a do ta shkatërrojmë dhe sipërfaqen rrotull? Po në cilin dokument parlamentar mbetet ai shpjegimi? A mund ta çojmë nesër diku ne përpara një gjykate apo një prokurori këtë shpjegim për të thënë shi se u bë gabim apo u bë keq? Pra, kush janë garancitë që jep ligji? Gjithë kjo që po them unë është çfarë ligji keni sjellë? Çelës tek porta mbrojtëse për kryeministrin apo mbrojtje për tokën bujqësore? Ju keni sjellë çelës për të hap portën. Faleminderit, i nderuar deputet! Unë dua që në krye të herës të vendos disa prej elementëve, të cilët duhet ta kornizojnë diskutimin tonë. Flasim për një kategori toke, që është kategoria e 8-të e tokës. Pra, nuk flasim për kategoritë e tjera të tokës. Pra, në momentin neve nuk mundemi të themi që kjo do të ndodhë me të gjithë tokën bujqësore, sepse ju nuk keni që në krye të herës. Neve e kemi të përcaktuar qartë. Ky diskutim lidhet vetëm për fermat, të cilat kanë një përdorim të përzier, pra edhe bujqësor, edhe të prodhimit të energjisë elektrike. Dhe në format e energjisë elektrike ekzistojnë disa prej tyre. Por ama duhet të themi që toka të cilën neve kemi vendosur në këtë grup të prodhimit të përzier është toka e cila ka një bonitet të ulët, pra është kategoria e 8 e saj. Pra nuk flasim për, pra në qoftë se neve kemi 10 në përgjithësi, jemi në nivelin e skajshëm të sipërm për sa i përket nivelit të bonitetit. Pra ne nuk mund të themi që kjo po i hap rrugën ndryshimit të tokës bujqësore, por edhe në këtë kuadër duhet të keni parasysh se ekziston një raport që është super i përcaktuar qartë në legjislacionin ekzistues. 60% mbetet për prodhim bujqësor, 40% mbetet për prodhim energjetik dhe unë jua thash disa herë këtë gjë. Pra, neve nuk mund të themi sot që kjo i hap rrugën ndryshimit dhe mosmbrojtjes të tokës. Jo. Unë besoj se është më e drejtë që neve të përcaktojmë qartë se cilat janë elementët në të cilët neve mund të kemi ndërhyrje për të ndërtuar një kuadër të qartë të përdorimit të tokës bujqësore, se sa të themi që kjo gjëja mund të bëhet dhe kështu. Në këtë kuadër neve kemi thënë qartë, flasim për një grup të caktuar fermash, të cilat kanë një sipërfaqe ose një bonitet toke në të cilat zhvillohen, që është i caktuar qartë, dhe një përqindje midis aktivitetit bujqësor dhe aktivitetit jo bujqësor, i cili gjithashtu është i përcaktuar qartë dhe nuk është i përcaktuar qartë nga ky ligj. Është i përcaktuar qartë nga një legjislacion tjetër mbështetës. Faleminderit. Se tani të një pyetje teknike, por për të bërë pyetjen e dytë, zoti zëvendësministër. Jo, një sekond, një sekond. Po flasim për saktësi se më falni, edhe një herë, ju lutem. A mund ta keni vëmendjen? Po. Boniteti është nga 1 deri në 10, në mos gaboj, apo jo? Më fal. Tani, boniteti më i lartë është më i mirë, po themi është njëshi, apo jo? Pra toka me bonitet 1 është toka më e mirë bujqësore. E kështu me radhë. Tani, Këshilli i Ministrave përcaktoi, ju thatë do të jetë me toka me bonitet të ulët, që do të thotë 8 e sipër, 8 deri në 10. 8 më shumë, se 10 i bie të jetë më i madh. Këshilli i Ministrave përcakton kriteret mbi përdorimin e tokës bujqësore për kryerjen e aktivitetit e të tjerë me radhë, sipas përcaktimit të këtij neni në tokat bujqësore me bonitet deri në 8. Kur flasim deri në, fillon nga 1-shi shkon te 8-ta. Kush është saktësia e kritereve që po vendosni, se vetëm saktësi nuk ka? Diapazoni që po jepni ju me këtë ligj është nga 1-shi deri tek 8-ta. Meqë folëm për saktësi, për kritere, që duhen vënë kritere këtu, përndryshe bëjeni se kush e di si bëhet. Pra, nëse Këshilli i Ministrave e merr dhe interpreton, ma ka dhënë mua ligji i parlamentit që deri në 8 mund të përcaktoj këto rregulla dhe fillon nga 1-shi e çon tek 8-ta, nga toka perfekte bujqësore, e kthen dhe 40% të asaj në beton për fermat voltaike apo eolike. Si shpjegohet kjo këtu? Po, zoti Guri. Unë po flas për atë që garanci do të japë ligji. Dhe kemi përmbysje të vendimit të Këshillit të Ministrave në raport me ligjin. Është më i rëndësishëm vendimi i Këshillit të Ministrave. Po, faleminderit. Ka tjera shpjegime për nenin 2? Nëse nuk ka, jo, të lutem. Jo, s'da, mbaroj, s'ka më shpjegime tjera. Po çfarë të ta tha e përgjigjen ai? S'ka përgjigje tjetër ai. Po e pyeta, a ka përgjigje tjetër? Tha jo. Ka mundësi të përgjigjen interesit, thotë Bylykbashi. Me fjalë, të mbetet e shkruar. Po, pra, po, ta kam dhënë. Po. Atëherë, unë po e lexoj nenin siç e lexuat dhe ju. Këshilli i Ministrave përcakton kritere për përdorimin e tokës bujqësore për kryerjen e aktivitetit agrofotovoltaik sipas përcaktimeve të këtij neni dhe atij eolik në tokat bujqësore deri në 8. Pra, deri në 8, me bonitet deri në 8, pra i ra shkurt, pra me bonitet deri në 8 është vetëm për eloik, më fal, eolik, ndjes, dhe jo për agrofotovoltaik. Këtë përgjigje ka, e ngjove. Po. Tani, ka pyetje tjera? Nuk ka. Që të marrë përgjigje edhe shqetësimi i zotit Bylykbashi, edhe shqetësimi i zotit Gjiknuri, zoti zëvendës ministër, do të duhet shkohet në trungun e ligjit tek i cili kërkoni ndryshimin. Që është ligji numër 9244, datë 17.6.2004 për mbrojtjen e tokës bujqësore, i cili në nenin 2 të tij ka përkufizime. Dhe do t'ju kisha sugjeruar që në fillim që ju t'i referoheni përkufizimit që ka ligji, se garancitë se çfarë do të jenë aktet nënligjore të Këshillit të Ministrave sipas pikës 6 dhe 7 që shtohen në propozimin e tekstit që ju keni sjell, është përkufizimi agrifotovoltaik, pika 11 e nenit 2. Është aktiviteti mbi tokën bujqësore, sepse gjithë e dim, të paktën kush ka formim bujqësor, dhe unë jam një prej tyre, dhe fatkeqësisht nuk kam mbaruar gjimnaz, po kam mbaruar shkollën e mesme bujqësore. Tokat me bonitet nga 5 deri 8 janë toka bujqësore. Futet ke boniteti mesatar, tokë e mirë. Edhe boniteti i tokës është i ndryshueshëm, ndryshe nga ajo që tha zoti Bylykbashi, boniteti i tokës është i ndryshueshëm. Ka një bonitet natyror, po ka dhe një bonitet që është zyrtar, që e vendos aktet zyrtare. Boniteti natyror lidhet me po. Tani, çfarë përkufizimi ka pika 11? Është aktiviteti mbi tokën bujqësore, ku zhvillohen njëkohësisht prodhimi bujqësor në mënyrë të pandërprerë i kombinuar me ndërtimin, shfrytëzimin, operimin, prodhimin, tregtimin, shpërndarjen dhe transmetimin e energjisë elektrike nga burime të rinovueshme fotovoltaike nga dielli. Dhe këtu janë edhe fotovoltaikët, panelet diellore, janë edhe eolikët. Janë të dyja. Më kupton, njëra me erë, njëra me diell. Tani, çfarë thot pika 5 që ju propozoni? Për sa kohë aktiviteti agrifotovoltaik nuk e ndërpret zhvillimin e pandërprerë të prodhimit bujqësor, Këshilli i Ministrave e ka të kufizuar hapësirën kur nxjerr aktet nënligjore. Do duhet marrë masa që kur të vendos, kur të jap një, kur të përcaktoj kriteret se si do të jenë vendosja e sistemeve eolike në tokë bujqësore, do duhet të garantoj zhvillimin e pandërprerë të tokës bujqësore në formatin 60 me 40. Tani ku qe ka kjo punë këtu? Do ta bëjmë edhe nenin 2. Akt nënligjor këtu, ta detajojmë manual? Se këto duan tani. Pastaj unë nuk bëj pjesë tek njerëzit, se unë i besoj shtetit tim. Edhe përgjegjshmërisë së Këshillit të Ministrave. Unë nuk besoj, unë nuk bëj pjesë tek njerëzit që pas çdo gërme të ligjit shohin dyshime. Jo. Këshilli i Ministrave do duhet të marrë masa se ka një ligj tjetër për bonitetin e tokave. Ka edhe një ligj tjetër për dhënien e licencave për prodhim fotovoltaikësh dhe eolikësh, që është një ministri tjetër përgjegjëse atje. Edhe ka disa ministri që përfshihen kur jepet një licencë. Mund ta dojë Ministria e Infrastrukturës ta japë licencën, nuk ta jep bujqësia. S'ta jep. Sepse ka një ligj atje që thotë në tokat bujqësore me bonitet deri në 8 nuk lejohet dhënia e këtyre. Tani këtu u shkua deri tek një fermë agro bujqësi atje, se si ku do jetë vendi ku do vendoset tre bateri për panelet fotovoltaike që prodhon për veten e vet, për ekonomi vetjake. Tani, unë e hedh votim nenin 2. Kush është dakord me nenin 2? Pro, kundër, 2, një abstenim, miratohet. Neni 3. Pro, në fund fare, fund fare. 3, neni 3 pro, kundër s'ka, më fal, 2 kundër, një abstenim, miratohet. Neni 4, pro, 2 kundër, një abstenim, miratohet. Tani përpara se sa ta kalojmë votimin në tërësi, mund ta marrësh fjalën të bësh përmbledhjen tonë. Janë sqaruar gjitha pyetjet. U ezauruan gjitha. Tani, nëse do të bësh një përmbledhje, mirë. Nëse s'bën tani çfarë do të them? Jo, pyetjet mbaruan. Po për mua. Me që i more përsipër, me që i more përsipër me na sqaru si me formim bujqësor që je. Po, jam me formim bujqësor, e kam për nder. Neni që po s'po të them mor dakord në rregull. Neni për cilin cilin citove, të futi mrena deri në fyt. Po. Sepse flet vetëm për foto. Po të ishte po të ishte ezaurus, tash me formim bujqësor, po ke edhe formim juridik. Është kështu? Në qoftë se neni 11 do të kishte qenë i mjaftueshëm, nuk do kishte pas nevojë për ndryshim neni pika 6 e nenit 2. E përmbledh neni 11, neni 2 pika 11, për pikën 6 s'kemi nevojë. Do të thotë, fakti që kanë sjellë pikën 6 me shënimin eolik, që nuk e kishe ke pika që lexove, pika 11, dakor? Do të thotë tu ka një problem, shtojnë diçka. Me gjithë besimin që ke nuk e ke ke qeveria, ti ke ke Edi Rama. Po, Unë po i bëj thirrje përgjegjshmërisë Edhe te Edi Rama e kam besimin. Po pikërisht pa atë po them, jo ke qeveria. Po edhe te Edi Rama dhe te qeveria. Po shkëlqyer. Po. Tash imagjino sikur mos jeti njeri i përgjegjshëm që i dhem veni, që nuk bën kur kompromis me oligarkët. Ha? Po. Për të fituar një lek për vete, si Edi Rama, po ta zejmë se në një ditë vjen Saliu dhe ka këtë instrument në dorë, që e vendos Këshilli i Ministrave, një njeri i papërgjegjshëm si Sali Berisha. Mund ta ketë këtë instrument dorë, se dhe ndodh më rëndësi se demokraci është kjo. Lëvizin gjëra. Saliu s'pyet për njerëz që ato pyet për tokat bujqësore. Pikërisht pra. Tash po të them, bashkë me kolegun Gjiknuri po kërkojmë sqarim. Po. Ke gjëja. Dhe po themi. Jo, mos keni për të sqaruar kur gjë tani. Jo, ti or dakord. Po dakord, dakord. Ti merre merre mbyllë këtu, s'është problem ajo. Dakord, po i fole sa duash ti, jepi. Tash ti po të them edhe një herë, në qoftë se këtu do të kishim diskutime vetëm ajo gjë se votën e ke. Po çfarë? Pa bukuri. Se pyetshim dhe dy pyetje të tjera, ne nuk ishte problem. Urgjenca që ke, nervozizmi që tregon me e mbyll tu këtë punë, do të thotë ajo që ju thash parë. Po, fle lepuri fer. Jeni duke bë dëm. Po. Jeni po, duke bë dëm, po, nuk na dakord, leni as të pyesim, po, as sqarohemi. Po. Turp t'ju vi kush e voton pro. Turp, po, shumë mirë. Na e le turpin ne, e gjetët lepurin fer ju të tre sot, në rregull. Tani kush është dakord tërësi me projektligjin? Jo, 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 Riga abstenimi ti. Po le të jap shpjegim. Pro, se u keq kuptova edhe të tjerë. 2 kundër, 1 abstenim me 3 e 3 6 7 me 7 vota pro. Miratohet projektligji. O, tash, se me që kalojmë tek Jo, do Ky projektligj ti kaloj. Do ma japësh fjalën apo ti një farë? Vetëm i Po, farë. ik, ik, ma. Po, të Shko. shkon vetë. Po të deshi. Ik. Meru me OR. Mirupafshim. Faleminderit. Hajde, s'gjë. Ju lutem, zini vendet. Projektligji për ratifikimin e konventës.